Ora 19:00, mi mbrëmë. Mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Vision Plus. Edhe titujt kryesor të ngjarjeve të ditës sot e njëjtë 11 prill. Forcat komando të ushtrisë marrin në kontroll aeroportin e Rinasit. Presidenti kërkon sqarime, kryeministri përgjigjet, rritet siguria. Qeveria shpërson tonet ndaj koncesionarit të Rinasit duke e bërë përgjegjës për grabitjen. Kompania fiton miliona, por nuk ofron siguri. Kryeministri Rama deklaron se Shqipëria i ka bërë të gjitha detyrat për çelin e negociatave, akuzat e opozitës se po pengon procesin. Zonja dhe zotrin, mirëmbrëma, ndër të tjera do të ndiqni Rudina Hajdari propozon tryezë jashtëparlamentare për krizën dhe ndryshimin e sistemit elektoral, përgjigjen socialistët, flasin pas 30 qershorit. Sekuestrohen pronat e ish deputetit socialist Arben Doka, toka me vlerë 40 milion euro në zonën më të mirë bregdetare të Shëngjinit. Shëndetje, forcat komando të ushtrisë morën sot në kontroll aeroportin e Rinasit, duke siguruar perimetrin e jashtëm të tij. Por pas vendimit të qeverisë, presidenti kërkoi sqarime për zhvendosjen e forcave të armatosura. Kryeministri Rama dhe ministrja e mbrojtjes Gjatshka u përgjigjen duke mohuar shkeljen e kushtetutës dhe duke sqaruar se kjo është një praktikë e njohur edhe në aeroportet të tjera europiane. Prej mbrëmjes së tërmërkurës pranë aeroportit të Rinasit qëndrojnë në gatishmëri disa forca të batalionit special të ushtrisë, por edhe të policisë ushtarake, të cilët me mjetet e tyre her pas here patrullojnë rreth pistës. Për të inspektuar masat e marra në komandën ajrore ishte vetë ministrja e mbrojtjes Olta Gjatshka, e cila tha se ushtarakët do të patrullojnë jashtë perimetrit të sigurisë. Duke theksuar se aeroporti përdoret edhe nga NATO, ministrja Gjatshka sqaroi edhe bazën ligjore mbi të cilin u mor ky vendim. Ligji i 99-s me ratifikimin e statusit të NATO-s edhe të personaliteteve të saj, pika 11 e këtij ligji na detyron të garantojmë infrastrukturën kritike dhe objektet e rëndësisë veçantë të cilat janë në funksion të NATO-s, misionit saj, lëvizjeve të saj, pra talancës. Gjatshka dha një përgjigje edhe për presidentin e Republikës Ilir Meta, i cili kërkoi informacione nga shefi i shtabit. Një replikë në distancë ministrja kishte edhe për kreu në opozitës. Nuk ka pse njoftohet edhe njëherë presidenti, siç u thash, nuk kemi duke shkuar në luftë, po marrim informacionin, do ta marri. S'ka cënim të sigurisë kombëtare. Lulzim Bashës nuk e mësojmë dot se si lexoj kushtetutën. Nëse kushtetutën ta kishte lexuar siç duhet, nuk do kishte djegur si kalli opozitën dhe nuk do kishte refuzuar detyrën e vet kushtetuese. Përmes rrjeteve sociale edhe kryeministri Rama theksoi se prania e forcave ushtarake si reagim ndaj akteve cënuese për sigurinë e infrastrukturave aeroportuale është një praktikë në plot vende të tjera të Europës. Kreu i qeverisë se cilëson marzi debatin për shkelje kushtetuese dhe junt ushtarake, ndërkohë që nga foltorja e parlamentit edhe ministri i Brendshëm Sander Leshaj sqaroi rolin e forcave të armatosura. Forcat e armatosura të Shqipërisë e kanë në mision kushtetues sigurinë kombëtare të Shqipërisë. Dhe nëse ne konstatojmë që kjo siguri është cënuar, apo edhe thjesht kërcënuar, e pa u prekur, por thjesht ka një kërcënim, forcat e armatosura kanë detyrë kushtetuese të japin kontributin e tyre për të situatë. Sigurisht, jo në, ato nuk kanë hyrë atje si forcat e armatosura, ato kanë hyrë në detyrë si mbështetje ndaj strukturave të policisë së shtetit. Kras ushtrisë dhe policia e shtetit ka rritur pranin rreth aeroportit. Tre toga të forcave speciale që ndrojnë në gatishmëri pran terminalit, ndërsa po bashkunohet edhe me kompanin private për sigurin brenda rrethimit, për të garantuar mbarvatjen e levizeve të udhëtarve. Dy javë përpara grabitjes, gjykata e krimeve të rënda vendosi të pranojë kërkesën e prokurorisë për të sekuestruar pasurinë Admir Murataj dhe familjarëve të tij. Ky vendim u mor pas hetimeve të nisura lidhur me tre grabitjet e realizuara nga grupi kriminal që nga viti 2015. Sipas organit të akuzës, nën sekuestro janë vënë vila dykatshe në Pres, në pronësitë e Admir Murataj, apartamente në Sarand, një sipërfaqe trualli në zonën e Ysberishtit në Tiranë, si dhe të paktën 10 automjete të marrë
markave të ndryshme. Pronat e sekuestruara rezultojnë të jenë edhe në emër të Cen Murataj dhe Aleksandër Murataj, ky fundit i dënuar nga gjykata me 19 vite burgim. Sipas qeverisë, kompania koncesionare e Rinasit është përgjegjës kryesor për grabitjen e bujshme me armë në zemër të aeroportit. Ministra e Infrastrukturës Balluku sqaroi se asnjë nga masat e rekomanduara të sigurisë nuk është ndërmarrë nga kompania. Por pavarësisht akuzave, duket se kontrata e koncesionare nuk do të preket. Qeveria ka intensifikuar akuzat në drejtim të koncesionarit të aeroportit Nën Teresa, duke etiketuar atë si përgjegjësin kryesor për grabitjen e miliona eurove. Por pavarësisht kësaj situate, asnjë zyrtar i qeverisë nuk thot nëse kjo kontratë duhet të anullohet apo të rishikohet. Ministra e Infrastrukturës Belinda Balluku, edhe pse hashpër në akuza, njoftoi se do të zhvilloj një takim me përfaqësuesit më të lartë të kompanisë kineze. Un kam kërkuar që në Tiranë të vinë urgjent përfaqësuesit më të lartë të Everbrightit, të cilët do t'i takoj sot pas dite. Dhe do t'i kërkoj atyre një sër ndërhyrjesh, të cilat duhet plotësohen në kohë rekord. Reagimi i djeshëm i koncesionarit, që i tregon shtetit se cilat kushte ka përmbushur dhe sa mirë i ka përmbushur, është fyes për ne. Situata nuk më lejon që t'ulem më me managementin e Tijas. Managementi i Tijas ka treguar haptas munges profesionalizmi, minimalisht, për të mos vënë etiketimet të tjera. Balluku shtoi se pronarët kinezi janë duke luajtur me kontratën koncesionare pasi në mënyrë të vazhdueshme kanë refuzuar të bëjnë investimet e nevojshme. Por për ministren, shteti ka duart e lidhura për shkak të një kontrate të keq hartuar. Sigurisht që është penalizuar, por penalizimet që parashikohen në kontrat janë 500 mijë lekë të reja dhe janë marrë këto masa. Unë i kam të gjitha të verifikuara nga aviacioni civil, i kam para meje. Problemi është se nga çduket, sipas llogarive, koncesionari i paguan gjobat, por nga ana tjetër nuk do të përmbushi kushtet e sigurisë. Ministria mohoi që institucionet që monitorojnë këtë sektor të kenë përgjegjësi direkte për ngjarjen e ndodhur. Koha ka mbaruar për të vazhduar dhe për të toleruar koncesionarin kinez që të ndërtoj parkingje dhe mos investoj për të mbrojtur teritorin aeroportit dhe si rjedhoj mos të cënoj sigurin kombëtare. Dhe të mbaroj koha e koncesionarit i cili po lozë me një kontratë koncesionare dhe nuk po e merë fare seriozisht, duke pasur në dorë një objekt i cili është jo thjesht i rëndësisë të qantë. Është një objekt i cili prek çdo shqiptar. Kontrata koncesionare me aeroportin është miratuar që në vitin 2004 nga qeveria Nano, por ajo u rishikua në 2016-ën nga kjo mazhorancë, por vetëm për zgjatjet e afatit me qëllim hapjen e aeroporteve të reja në vend. Pikat e tjera të saj mbetën të pandryshuara, duke e lënë të qetë koncesionarin të shijojë milionat nga aparatet e shqiptarëve. Kështu mendon qeveria, por për opozitën përgjegjës kryesor për grabitjen është vetë qeveria. Luzim Basha konsideroi vendosjen e ushtrisë në aeroport në shkelje të hapur të kushtetutës. Ai akuzoi segmentet të shtetit dhe të policisë për përfshirje në ngjarjen e rëndë. Lideri i opozitës Luzim Basha ka analizuar reagimin e shtetit në 48 orët që pasuan grabitjen e miliona eurove në aeroportin e Rinasit, duke mbritur në konkluzionin se qeveria mban përgjegjësi për ngjarjen e rëndë. Sipas kryedemokratit Basha, qeveria shkeli kushtetutën duke nxjerr ushtrin për të garantuar sigurinë e aeroportit. Pa shpallur gjendjen e jashtëzakonshme dhe pa autorizim nga kuvendi, siç e kërkon qartë dhe prerë kushtetuta, siç e kërkon qartë dhe prerë ligji për forcat armatosura. Basha ka theksuar se përgjegjës për sigurinë e Rinas është qeveria, jo kompania private. Mëtej, lideri i opozitës ka cituar urdhrat e ministrit të brendshëm për transportimin e shumave të mëdha të parave, si dhe ka treguar postet që ministri i brendshëm Sander Leshaj mban në borde që ka lidhje me aviacionin. Pse nuk u zbatua urdhri numër 130 i datës 5 gusht 2018 për ruajtjen dhe shoqërimin e parave nga policia? Pse Sander Leshaj u emërua në shkelit ligjit kryetar i drejtorisë së aviacionit civil dhe si është e mundur që dy herë gjatë kohës që ai drejton të këtë bord, aeroporti i Rinasit u grabit nga banda të armatosura?
Basha ka ngritur dyshime për përfshirjen e segmenteve të shtetit e policisë në këtë grabitje. A janë segmentet shtetit dhe të kupolës qeveritare të përfshira dhe përfituese në këtë vjedhje të madhe? A janë shteti dhe organet e rendit përgjegjëse vetëm për paaftësi dhe shkeljet ligjit, apo kemi të bëjmë me bashkëpunim e madje me bashkëorganizim direkt të grabitjes nga segmente të këtyre strukturave shtetërore? Sipas Bashës, edhe te kompania private që është përgjegjëse për sigurinë e aeroportit në Rinasit, bashkëpronar është një prej avokatëve të Partisë Socialiste, Eno Pushi. Faktet e cilat sipas opozitës shtojnë dyshime për përgjegjësinë e shtetit në këtë grabitje. Aplikacioni Vision Plus, lehtësi pa fund përdorimi dhe aksesi, video të të gjitha programeve, informacionet më të fundit, ndiq kudo që t'jesh Vision Plus Live. Ky është momenti. Shkarkoni tani aplikacionin e Vision Plus në App Store dhe Play Store. Shkojmë tani në Poloni, ku ministrat e jashtëm të vendeve të Ballkanit Perëndimor janë mbledhur për të diskutuar mbi sfidat e integrimit në kuadër të procesit të Berlinit. Takimi po e ndjek gazetariun Thimi Samardzhiu, i cili do të na jap tani më shumë detaje. Thimi, dëgjojmë, përshëndetje. Përshëndetje Aleksander. Atëre, cili është qëllimi i takimit të shefave të diplomacisë të vendeve të rajonit tonë? Ky takim i sotëm dhe i nesëm, që pasi është një ministerial dytëtor, i paraprin samitit të madh të Korikut, në të cilin vjon tradita e procesit të Berlinit. I nisur në vitin 2014 nga kancelarja Merkel, këtë vit është i takon Polonisë, e cila mban dhe presidencën e radhës të këtij procesi të Berlinit. Vetëm pak minuta më parë ka nisur zyrtarisht nga puna ky ministerial, ku ministrat e jashtëm të vendeve të Ballkanit Perëndimor, por dhe të 8 shteteve të tjera të Bashkimit Evropian, shoqëruar dhe nga zyrtarët e lartë të BE-s, janë mbledhur në këtu, në sallën e presidencës së Polonisë, ku ka nisur një pritje zyrtare nga presidenti i Polonisë Duda, e cili më pas do të vijohet me një darkë pune, ku pritet të diskutohen një sër çështjesh, kryesisht bashkëpunimi rajonal, por për të arritur të gjithë së bashku në finishin kryesor integrimin në Bashkimin Evropian. Cilët janë personalitetet më të larta nga bota, nga Europa perëndimore, që marrin pjesë në këtë summit, thimi? Në fakt, janë ministrat e jashtëm të vendeve që kanë mbajtur më parë këtë summit, siç është Gjermania, Austria, Franca, Italia, por dhe Britania Madhe, ndërkohë është dhe Polonia aktualisht. Po ashtu janë dhe shtetet cilat pritet ta marrin në vitet e tjera kryesimin e kësaj e këtij samiti, siç janë Bullgaria, Kroacia apo qoftë Rumania dhe Slovenia, vende të cilat janë planifikuar ta mbajnë presidencën e samitit gjatë viteve që do të vinë. Cilat janë thekset, thimi, që sipas informacioneve që ke, do të jenë thelbi i fjalës i ndërhyrjes së Shqipërisë për atë ministrit në detyrë Cakaj? Nga jo qëfar unë ka mundur të mësoj, është fakti që ministri Cakaj do të ketë takime me drejtuesit e ministrat e jashtëm të shteteve, të cilat kanë peshën kryesore në votimin që do të mbahet në Komisionin Evropian nga shtetet, Gjermaninë qoftë dhe Francën. Do ketë takime bilaterale me këta ministra, ku do të kërkojë edhe një herë mbështetjen për Shqipërinë për të hapur rruga e antarësimit drejt Bashkimit Evropian, pasi ky takim vjen në një moment kyç ku në maj pritet edhe rekomandimi, por po ashtu do diskutohet edhe lidhur me bashkëpunimet konkrete mes vendeve të Ballkanit Perëndimor, si në unifikimin e një agjende të caktuar për të shkuar drejt antarësimit të BE, por qoftë edhe për projekte rajonale të cilat përkthehen në të mira për njerëzit e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Faleminderit, Thimi Samardzhi, për këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Varshava. Vazhdojmë tej. Nga salla e parlamentit, kryeministri Rama deklaroi se qeveria i ka përmbushur të gjitha kriteret për hapjen e negociatave të antarësimit. Ai akuzoi opozitën se është bërë palë me ata që nuk e duan integrimin, ndërkohë që vuri në dukje edhe problemet brenda vendeve anëtare që mund të pengojnë zgjerimin e unionit. Në 17 qershor, pak javë pas zgjedhjeve për parlamentin evropian, do të mlidhen drejtuesit e vendeve anëtare të BE-s. Por ende nuk dihet nëse çështja e zgjerimit do të jetë pjesë e agjendës së këtij takimi apo jo. Ajo që dihet është se Komisioni Evropian
Në fund të maj do të rekomandoj pa kushte hapjen e negociatave me Shqipërinë. Këtë diferencë mes rekomandimit të Bruxellit e vendimit të Këshillit Evropian, sqaroi kryeministri Edi Rama gjatë paraqitjes së raportit vjetor për integrimin. A do çelen apo s'do çelen negociatat në qershor apo këtë vit, është një pyetje cilës duhet i japë përgjigje Këshilli Evropian. Por përgjigja që mund t'japim ne, bazuar në fakte dhe bazuar në ato që është gjykatësi objektivi i procesi Komisioni Evropian, është se po Shqipëria i ka bërë të gjitha ato që duhet bënte për çeljen e negociatave. Rama shpjegoi se vendimi motivohet nga zhvillimet e brendshme të vendeve anëtare të BE-së, duke se kundërshtarja më e fortë për zgjerimin mbetet Franca. Ndërkohë që në Francë drejton një president i cili është kampioni pro europeist sot në të gjithë Europën dhe sidoqoftë kur vjen puna tek zgjerimi, kur vjen puna tek çelja e negociatave me Shqipërinë, edhe aty duket sikur hahen arra kur flitet. Ndërsa ende nuk dihet se çfarë do ndodhë me çeljen e bisedimeve për antarësim, lideri i mazhurancës Rama akuzoi opozitën se po bllokon integrimin e vendit. Ata cilët nuk i duan negociatat dhe mendojnë se duke bllokuar negociatat do marrin pushtetin në Shqipëri, do zhgënjehen thellë, siç janë zhgënjur edhe në shkuar, sepse jemi ne që do t'i hapim negociatat, jemi ne që do t'i fitojmë zgjedhjet dhe jemi ne që do t'a fusim Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Rama përsëriti se pavarësisht vullnetit për dialog me opozitën, zgjedhjet parakohshme nuk do të ketë. Ata kanë gjithë kohën e tyre të reflektojnë, dhe në 2021-shin kanë kohën të përgatiten dhe të organizohen, të përmirësojnë edhe ato selfit nga vetura, dhe në momentin e përballjes elektorale të shikojmë pastaj se çfarë mendon populli shqiptar. Opozita nuk protestoi këtë të njëjtën para parlamentit pasi po përgatitet për tubimin e së shtunës. Por të rinë demokratë u mblodhën para sallës së seancave plenare e improvizuar një ankand për blerjen e deputetëve, duke ironizuar deputetët e listave të opozitës që kanë marrë mandatet, numri të cilëve ka arritur në 23. Deputetja demokrate Rudina Hajdari propozon tryezë për zgjidhjen e krizës politike duke ftuar edhe opozitën që është jashtë parlamentit. Hajdari këmbgul në ndryshimin e sistemit elektoral, por për socialistët ky proces mund të nisë vetëm pas zgjedhjeve lokale. Rudina Hajdari ka propozuar një tryezë me të gjithë aktorët politik për zgjidhjen e krizës, por edhe për ndryshimin e sistemit zgjedhor. Nga fultoria e parlamentit zonja Hajdari shprehur skeptike për rolin që mund të ketë Komisioni Reformës Elektorale, duke bërë apel për një takim që përfshin të gjithë faktorët, edhe opozitën që aktualisht ndodhet jashtë parlamentit. Unë mendoj që agenda e kryesore e tryezës që mendoj unë të propozohet duhet të jetë jashtë parlamentit, me palët kryesore, me njerëz që vërtet kanë rol në vendimarrje. Prandaj mendoj që kjo tryezë duhet të përcaktohet nga kërkesat e qytetarëve për të pasur ndoshta një sistem i cili i përshtatet nevojës së shqiptarëve. Por bashkëkryetari socialist i Komisionit të Reformës Zgjedhore Gjik Nuri është treguar i gatshëm që problemi i sistemit të diskutohet në tryezën e komisionit. Dhe Komisioni i Reformës Zgjedhore është tavolina e dur ku ne mund të negociojmë edhe për ndryshimin e sistemit politik. Pra kjo do vullnet mirë, vullneti jonë është i gatshëm, shumë shpejt sillni në antarët tuaj në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Por Gjik Nuri ka bërë të qartë se ndryshimi i sistemit zgjedhor do diskutohet pas betejës elektorale të 30 qershorit e nuk mund realizohet pa Partinë Demokratike. Lulzim Basha përsëriti nga Vlora se nuk do të ulet kur me Edi Ramën për të bërë kompromis. Kryedemokrati shpjegoi planin për të ndryshuar realitetin në Shqipëri kur opozita të marrë pushtetin. Lideri i opozitës Lulzim Basha nuk tërhiqet nga kërkesa për zgjedhje pa Edi Ramën kryeministër. Nga Vlora i ka deklaruar se për opozitën nuk ka më kthim pas.
Djegja mandateve është akti më moral, politik dhe legjitim. Nuk ka kompromis dhe dialog me Edi Ramën. Largimi i Edi Ramës është kusht i pa negociushëm i Partisë Demokratike dhe Opozitës Bashkuar. Si pas Bashës, Partia Demokratike ka sot mbështetjen më të madhe e është gati të fitoj zgjedhjet e përgjithshme, duke shpalosur kështu vizionin e së djathtës për qeverisjen e vendit. Plani ynë për pensionin minimal në kryet 4 vjetëve jo më pak se 250.000 lekë të vjetra në muaj. Plani ynë për dyfishimin e ndihmës ekonomike dhe për t'i arkivuar sirenat e uris në arkivat e zezat e diramës dhe të bandës t'i ajdute. Ndërkaq Basha ka ftuar vlonjatët i bashkojnë protestës së 13 prillit përpara kryeministrisë për të larguar Edi Ramën nga pushteti. Samiti i Berlinit kushtuar Ballkanit Perëndimor do të mbledh liderët kryesor të rajonit për të diskutuar integrimin dhe konfliktet dypalshe. Qeveria gjermane bëri të ditur se kancelaria Merkel dhe presidenti Macron e kanë prioritet stabilitetin në rajon. Qeveria Gjermane konfirmon konferencën balkanike që do të zhvillohet në Berlin më 29 prill, e ku do të marrin pjesë kryeministrat Rama dhe Haradinaj, si dhe presidentët Thaci e Vucic. Zëdhënësi qeverisë Gjermane tha se kancelaria Merkel dhe presidenti Macron i japë një rëndësi të madhe stabilitetit në rajon. Kryeministri Kosovës Haradinaj tha se takimi duhet shfrytëzuar për liberalizimin e vizave, dërsa u tregua skeptik për dialogun me Serbinë. Kjo është një takimi gjon, janë Ballkanit Perëndimor, u thashë që të inqionet Ballkanit Perëndimor dhe inqionet të Bejës, është një nderë që këtë takime kryeshojnë bashkë kancelaria Merkel dhe presidenti Macron, e kemë përnderë edhe na në emërt Kosovë të rastu në që të paraqesë. Po nuk kemë agendo se takime tjera bilaterale, a kokë në kokë atjera nuk kemë. Unë e pashtu e kom këta shumë më rëndësi se jemi të interesumë për liberalizim vizat. Aty jënë prezent edhe shpesoj që të da komunësin, pa që të tajtojmë këtë temë. Samiti Berlini do të jetë takimi pari nivellit të lartë që nga pezullimi bisedimeve mes Prishtinës dhe Beogradit, pas vendosjes së taksës 100% ndaj mallrave serbe. Në mbledhjen e 29 prillit do të marrin pjesë edhe liderët e vendeve të tjera të Ballkanit Perëndimor, Kroacisë, Slovenisë si dhe zyrtar të Komisionit Evropian. Sekuestrohen disa mira metra katror tokë në pronësi të ish deputetit socialist Arben Ndoka dhe të afërmve të tij. Pasuria me vlerë 40 milion euro shtrihet në zonën e Bregdetit të Lezhës dhe Shëngjinit. Vendimi vjen pas hetimeve që janë bërë në kuadër të dosjes së famshme 339. Prokuroria e krimeve të rënda vë në sekuestro pronat e ish deputetit socialist Arben Ndoka si dhe të familjarëve të tij. Burime nga organi akuzës konfirmojnë për Vision Plus se në kuadër të hetimit të nisur në vitin 2016 për dosjen e cilësuar tashmë si 339, janë sekuestruar 300.000 metra katror tokë në Bregdetin e Lezhës dhe konkretisht në vendin e quajtur Mali i Renzit, Shëngjin, Rana e Hedhur, Lugina e Lezhës, si dhe disa apartamente në plazh. Mësohet se pronat e sekuestruara kapin vlerën e rreth 40 milion eurove. Si pas prokuroris, kjo si përfaqe toke, e gjitha në Bregdet, është përfituar në mënyrë të jashtëligjshme e duke falsifikuar dokumentat. Dy prokurorët që vendosën për sekuestron e kësaj pasurie janë Vladimir Mara e Dritan Prenci, ndërsa në kuadër të këtij hetimi janë firmosur edhe disa urdhra të tjerë arresti. Ish deputeti si dhe familjarë të ti u arrestuan muaj më parë në kuadër të operacionit Volvo 4, ndërsa tashmë me vendim gjykate, Arben Ndoka ndodhet në masën e sigurisë, arrest shtëpie. Në operacionin Volvo 4 u goditën 4 grupe kriminale, mes të cilëve edhe ata të fisit Avdylaj në Shijak, si dhe ish drejtori i burgjeve, Arben Çuko. Vate Staka do të jetë antar i ri Këshillit të Lartë të Prokurorisë, por gjatë procesit të votimit për të nuk munguan përplasjet mes një grupi prokurorësh dhe numrit 1 të akuzës Arta Marku. Mbledhja e asamblesë së përgjithshme të prokurorëve vendosi me 135 vota pro, që pas shkarkimit nga detyrat e Antonetas Sevdarit, antari 11 i KLP-s të jetë Vate Staka.
Mbledhja shoqërua me debate mes prokurore së përgjithshme të përkohshme Arta Marku dhe prokurorit të Tiranës Sokol Malaj. Ky fundit, në emër të 45 kolegëve, kërkoi që të rishikoi edhe një herë rregulloria dhe në fletën e votimit mos të shënohej vetëm pro, por edhe kundër e abstenim. Ktu është trupa e përgjithshme e prokurorëve, ajo ka fatin në dorë të zgjedhjeve dhe fatin në dorë të prokurorëve. Zoti Malaj, gjej dispozitën ligjore ku parashikohet që votimi do të jetë 50 plus 1. Gjeni dispozitën ligjore dhe e hedhim vot. Më gjeni ju dispozitën ligjore kundër. Unë po të them parimet kushtetuese dhe parimet demokratike për një votim dhe për zgjedhje. Për fletën tip të votimit. Zonja prokurori, më gjeni ju në 114 paragrafi 2 i ligjit për organet qeverisë të sistemit drejtësisë. Po të them që ne kemi të drejtë të ndryshojmë pikën 15 dhe bëjmë propozim shtesë. Kush nuk do të marrë pjesë në votimin është i lirë të largohet. Neve bëjmë propozimin shtesë që themi propozim për ndryshimin e rregullores, kto e vendos shumica. Ta vendosë shumica. Do vazhdojmë me rendin e ditës, kush nuk do të marrë pjesë në mbledhje është i lirë të largohet dhe pastaj bëhen ankimet në gjykatën administrative të apelit. Prokurori i Shkodrës Vate Staka ishte i vetmi që kandidoi për të zëvendësuar në Këshillin e Lartë të Prokurorisë Antoneta Sevdarin. Vate Staka ka kaluar pa asnjë problem edhe procesin e vettingut. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të kontrolloj për herë të parë dhe shpenzimet e kandidatëve për kryebashkiak. Verifikimi i financimeve të fushatës synon plotësimin e rekomandimeve të OSBE Odir. Për herë të parë në zgjedhjet lokale të 30 qershorit do të kontrollohen financimet e kandidatëve për kryetar bashkie, krahas financave të partive. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve miratoi tre akte që lidhen me paratë që partitë politike shpenzojnë në fushatë elektorale. Akte të cilat sipas kryetarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Klemen Zguri synojnë të zbatojnë rekomandimet e OSBE Odirit në kushtet ku reforma zgjedhore nuk është miratuar. Në zgjedhjet e ardhshme vendore nuk do raportojmë vetëm partitë politike për fushatat, për financat e fushatës, por edhe kandidatët për kryetar bashkie. Kjo do të thotë më shumë transparencë, më pak informalitet, më shumë barazi. Zguri është prehur i bindur se zgjedhjet lokale do të shënojnë përmirësime në drejtim të transparencës financiare të partive politike. Por në një kohë që 21 prilli shënon afatin e fundit për regjistrimin e partive që do të marrin pjesë në zgjedhje, deri më tani pranë KQZ-s, pjesëmarrjen në garën e 30 qershorit nga partitë parlamentare e ka konfirmuar vetëm Partia Socialiste. Katër autorët e vrasjes së të riut Marvi Mihali u dënuan sot me 55 vjet burg nga gjykata e Tiranës. Por vendimi u kundërshtua nga familjarët e viktimës, të cilët thanë se do të avijojnë betejën për të vendosur drejtësi. Gjykata e Tiranës dënoi në total me 55 vite burg katër autorët e vrasjes së të riut Marvi Mihali, duke ndryshuar edhe kualifikimin e veprës penale nga vrasje me paramendim në vrasje me dashje. Davis Bitraj do të qëndrojë në qeli 19 vjet, ndërsa tre të tjerët, Eugen Bitraj, Kridenc e Marcel Alla, u dënuan me nga 12 vjet secili. Por vendimi nuk u prit mirë nga familjarët e viktimës. Farz, maskarad. A thu se djalin ma vran ufot. Çfarë nuk mi bën djalit? Ma vran gjithçka është dokumentuar nga fillimi deri në fund. Sa të kemi jetë, të gjithë ato që janë përly në këtë histori të ndyrë, do marrin reston e vetë. Vrasja ndodhi në korrik të 2017-ës, pranë stadiumit Dinamo, në kryeqytet, ku Marvi Mihali pas një sherri për karikusin e telefonit, u godit me thik nga Davis Bitraj dhe mbeti i vrarë në vend. Gjatë procesit, familjarët e Marvit kërkuan dënimin me nga 35 vite burg për secilin. Kryeministri Rama e kreu i bashkisë Velia i premtuan se shumë shpejt të rinj që ndjekin studimet e larta do të kenë kartën e studentit. Rama dhe Velia i pan punimet për restaurimin e godinave në qytetin studenti. Kryeministri Edi Rama dhe krye bashkiaku Erjon Velia ishin në qytetin studenti ku inspektuan punimet në hapësirat e përbashkëta në tre prej konvikteve ndërsa u takuan dhe me student. Është një projekt shumë kompleks, shumë ambicios. Kemi problem serios për rimarjen e hapësirave, sepse një pjesë hapësirave janë të abuzuara nga kohët e mëparshme me kthime pronash që s'duhet kishin ndodhur,
që janë bërë dhe në shkelet ligjeve ekzistuese. Me të rinjtë, kryeministri diskutoi për kampusin e universitetit. Ndërkohë kryetari i bashkisë tha se ndërtimi i shkollës Kodër Kamës nuk do të ketë kthim, pasi do të shërbejë banorëve të zonës. 2000 fëmijë shkojnë në gjimnaz tek Alex Buda, që është në Laprak, pra një vijë ajrore 3 kilometra. Vija erore 3 km përkthehet në rrug 3 fishi, pra 9 km çdo ditë. Me studentët kreu i shtetit dhe ai i bashkisë diskutuan edhe për kartën e studentit, që shumë shpejt do të realizohet për ta. Tirana është zbardhur sot pas dite, por jo nga dëbora, por nga breshri. Stuja e papritur dhe me një intensitet mjaft të lartë i kapi të papërgatitur banorët e kryeqytetit. Brenda pak minutash, breshri mbuloi rrugët dhe sheshet. Si pasoj e stuisë, breshërit u krijuan jo pak vështirësi edhe në qarkullim. Përfundon këtu edicioni qendror i lajmeve, ju kujtoj në ora 21 emisionin në Real Story. I ftuar do të jetë ministri i Brendshëm Sander Leshaj, ku sigurisht në fokus do të jetë ngjarja e rëndë e aeroportit të Rinasit, por edhe pika të tjera të nxehta të sigurisë në vend. Kaloni mbrëmjet këndshëm. Faleminderit që na ndoqët, miropafshim.